që ky zotria që ka bërë të veprimin, ka shkuar në polici e tjera më radh, mund të ketë dëgjuar opozitën. Sepse mbase mund të më ndihmoni jeni, nëse po gaboj ma thoni, më korrigjoni, por në atë që unë mbaj mend, ishte opozita që thoshte denonconi çdo rast të dyshuar për blerje votash, apo nuk është kështu? A kemi pasur thirrjen nga udhëzit e opozitës që çdo rast blerjesh vota që keni denoncojeni qoftë se ata kanë edhe kështu operacione paralele, xhanon, mos t'i kthejmë shembull të Elbasanit zgjedhjet e kaluara, sepse është shumë shembull fatkeq, por që zotria ka bërë pikërisht këtë gjë. Pra nëse opozita vet bën thirrje që çdo rast të dyshim për blerje vota që keni, denoncojeni dhe pastaj kur kjo ndodh, personi stani se s'do të përdor fjalën viktim, por bie pre, po themi, e një operacioni policor, dhe nuk i thot të infiltruarit, këti që nga dënuar për mashtrim, që tani mos ta marim për bazë asë një gjëmi që nëse që nga dënuar, nuk i thot që o zotri largohu, sepse unë nuk ble vota. Nuk i thot o zotri largohu, sepse kjo është një shkelje ligjit, dhe unë nuk e kryej. O zotri largohu, sepse po mëfton në një vepër... Ju largohu e denoncon. Po, sepse po mëfton një vepër penale. Dhe kur thot edhe Kloti, mund të kishte edhe një denoncim të kështu, dhe do ishin këtu pasaj duke folur për këtë zotrin arë, që pasaj do ishte i pafajsh, sepse ishte një operacion policor, kuptohet. Por, në qoftë se zoti Beleri dhe i panderi tjetë, zoti Kokaveshi, do kishin reaguar në këtë mënyrë, dhe nëse kanë reaguar në këtë mënyrë, atëherë ne të gjithë jemi fajtor. Të gjithë jemi jo të gabuar, po fajtor, që po i bëjmë, po ja bëjmë edhe çik publike këtë çështje. Por, nëse... Nuk është në burg, janë në burg të zotrinë, por, nëse... del dikush dhe thot që gjërat që janë në dosje, jo ato që s'janë, por ato që janë nuk janë të vërteta, hajde ta diskutojmë. Por nëse reagimi ndaj atij operacioni policor mund të jetë për fusha me kanabis, mund të jetë për një vepër akoma më të rëndë penale të dyshuar. Mbaj hapur zërin e sulit dhe dua ta shoh edhe në videole, regjia, se dëgjoj që flet, po se kuptoj çfarë thon. Dhe ti bën një operacion për të siguruar provat me të gjitha procedurat, sepse ne e dimeni që ti mund të bësh përgjime telefonike, por madje Klodi e di më mirë, nëse përgjimet nuk janë të bëra në mënyrë paraprake të dakorduara me nga prokuroria, nuk janë provë. Në këtë rast nuk kemi përgjime. Pretendimi tyre është që është një çështje e montuar. Se ti thua politikisht, pra, ata thonë që është e montuar. Jo, politikisht tash është politikisht tash është mund të jetë nisur nga thirrjet e opozitës për denoncuar çdo rast për blerje votash. Kjo nuk ndryshon asgjë nga kjo. Jo, ishte thjesht një batutë analitike. Elën batutë. Ndërsa sa i përket çështjes penale, ata mund të kenë të drejtë vetëm nëse del dikush dhe thotë, zoti Beleri tha, të lutem largohu. Jo të takonte në banjë për shembull, bashkëpunëtori vet, jo të takonte në banjë zoti vet, bashkëpunëtori vet, jo të ishte në telefonin, nëse këtu nuk kisha asnjë gjë, pse ajo ishte telefonin ai? Për çfarë ishte telefoni tani se mos i futemi në çështje personale ku shkojnë në tualet. Ishte telefonin, pse? Kisha ardhur mos bënte ndonjë telefonat dhe nuk ishte val. Ço do të them, pse ishte telefoni kur nuk e duhet kurrë vepër penale? O, zoti Zyla, ju lutem, më jepni një provë që zoti Beleri ka dhënë 1000 lek në këmbim të një vote. Ma nxirrni ju lutem, është se, nuk ka. Të duken prokurorun ty, të t'ja prova. Unë po citoj ata zotrinë që kanë për detyrë t'japin prova, dhe ata përderisa e kanë bërë arrestimin. Përderisa e kanë bërë arrestimin i dashur, provat i kanë, sepse po të mos i kenë, futen e zvendçojnë pastaj, futen ata atje ku është ai sot. Çoç dia i një gjë se ai nuk e bën kotë. Jo ti e në rregull o zotri se është e fund në muaj edhe është ta kuptoj hallin unë ty, po kjo është çmenduri që po thua. Çive kishte kjo fundi muaj? Do qeshesh dhe vetë tani me atë që the. Jo, unë nuk qeshem shumë serioz, po kjo që bëni, kjo që bëni juve është çmenduri e madhe. A u kënaqesh shumë që the? Ti bëni zotris. A u kënaqesh shumë që the? Jo, unë nuk jetoj të kënaqem me ty, mori, larg kënaqësive të mia, vitin e dritë. Po kënaqesh me veten, po ti s'ka aftësi as ndjekësh bisedën e atyre që thua vetë, buri thotë, po ec. Zoti mos kam aftësi të ndjek bisedën. Tani mos tënde, jo bisedën, as veten tënde nuk ndjek dot. Zoti, mos merrni me sulje personale. Suli, merr me një pyetje të Klodiana Lalës, lutem ti. Mund të bëj një pyetje zoti Suli? Shqetësohesh asë nga ata si ti un? Zylat, lutem tani mos e tensiononi më tej situatën.
O, zonja Lala, keni prova apo nuk keni prova, se më duke keni ardhur kohë të emision. Nuk kam prova apo jo, sepse nuk jam prokurore prokuroris posaçme. Kur të marra të funksion, do ju përgjigje. Po shkoj e prokurore, se ti e prokurori prova, ca duash. Zotri, pyetja ime. Unë kam prova, se i kam marrë dosje të pyetja. Në qoftë se ju i keni marrë, paska duen oficerët e policisë gjyqësore të shkojnë në burg, se paska në shkel sekretin, po për te kësaj, zoti... Si, do t'ja japi klientit e ati që kanë fut në burg? Zoti Suli, të lutem, një pyetje. Ju thatë pak më herët, që prokuroria dhe policia ju ka përgjuar dhe vëzhguar, ose më sakt përdorët termin për ndjekje. Po, a i drejtuar ju institucioneve ligjë batuese për të bërë kalzim, ndaj oficerve, po se ka disa ditë, është që për para zgjedhjeve që ka ndodhur kjo. Vetëm dje kemi... Po, dëgjojnë dherin fund pyetjen, se ju se dini që farë të ju pyet, të lutem, dëgjojnë dherin fund pyetjen, ju s'keni marë pyetjen, akoma filloni përgjigjen. A do t'i drejtoheni prokuroris, ose policis, me një kalzim penal, apo denoncim, se ju kanë përndjekur në mënyrë të paligjshme? Nëse nuk e keni bërë, se keni bërë, do t'a bëni? Vetëm dje kam rënë në posedim të këti dokumenti, besoj nesër, maksimumi pas nesër, do depozitoj kallëzim penal për të gjithë oficerët e policisë që kanë bërë shkelje të ligjit dhe të kalim të kompetencave të urdhit të prokurorit. Atëherë, mund të bëj edhe një pyetje tjetër? Po. Në këndë vështrimin tuaj, në informacione që u kemi, po e prezumojmë zotin Beleri absolutisht ja garanton ligji prezumimin e pafajsisë. A keni patur ju si mbështetës të ti të dhëna apo informacione që në zonën e Himarës ka patur tentativa për shitblerje të votës? Jo, ne kemi pasur informacione dhe fakte me emra konkrete të cilat i kemi bërë, ja kemi dërguar dhe Odirit, të administratës shtetërore që ka shtrënguar njerëz për të votuar për partinë në pushtet. Me emër, me mbiemër, me pozicion në administratë. Si e shpjegoni ju faktin që gjykata ka caktuar mas arresti me burg ndaj zotit Beleri, ndërkohë që ju e cilësoni gjithë dosjen edhe pretendimet e prokurorisë si një dosje manipuluar, pretendimet deformuara? Pra, si ka mundësi në këndvështrimin tuaj që nga policia, prokuroria dhe gjykata kanë marrë një vendim i cili është i deformuar, si që ju pretendoni. Keni një shpjegim për këtë? Nuk është i deformuar, është tërsisht i montuar në favor të prishjes të fushatës së një kandidati. Dhe këtë po ua tregoj me faktin dhe me pamundësinë edhe tuaj gjithashtu, që po të kishte një fakt të vetëm, ai do ishte hedhur në ajër sot dhe nuk do ishte kaq sekret. Ju që keni marrë një pjesë të dosjes nga prokuroria, keni në një fakt për zotin Beleri? Fakti është që zotin Beleri është i arrestuar në masën e arrestit me burg. Dhe fakti është që ka përgjime dhe zotin Beleri është i pafajshëm, ka absolutisht nuk përgjime një fajtor, po themi që është i dyshuar, apo jo? Askush nuk përgjime një fajtor. I dyshuar dhe i arrestuar në kushtet e flagrancës dhe vetëmja provë që kanë është një pizza margarita, dy shishe ujë dhe një Coca-Cola. Dhe më thënë gjukata pas ka vendosur, pas ka vlerësuar që edhe margarita, pizza... Të lutem, nuk e tiju kushës margarita, të lutem më nëzirë një provë për zotin Beleri. Zotri, një foto, një dokument, zotri, një përgjim të gjë. Zotri, provat kërkoja prokuroris. Gjukata e posaçme, zotin Suli, se nuk dua të ulëras. Gjukata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg mbi bazën e disa dyshimeve të arsyeshme, bazuar në prova, thot gjukata në vendim. Zero prova. Gjukata ka mbajtur një qëndrim tjetër, kështu që këtë pastaj të presim fundin dhe të shohim se si do shkoj. Sigurisht ju nuk do bini dakord për këtë gjë. Ju thoni, nuk ka prova, gazetarët presin nga prokuroria.